Mira ku jemi tani ora është 8:35 dhe shfrytëzoj maksimalisht dhe siç duhet këtë pjesë të fundit të programit. Patjetër, ne jemi të mirë. Përpiqemi të jemi sa më të përmbledhur sidomos në këtë pjesë të dytë të emisionit me mik të mirë sikurse ta Ulona me Medlir Memën, pedagogun e njohur, i cili tashmë është pranë nesh, ne kemi disa pikë pyetje të sot. Medlir, mirëmëngjes. Apo si do të themi atje tek ty sa është ora? Është mëngjes, po mëngjes tjetër. Dakord, dakord. Nësi ka që nuk kemi prishur shumë rjedhën. Atere, duam sot flasim paksa për 14 vjetorin e antarësimit të Shqipërisë në NATO, që është një moment i rëndësishëm, apo jo dhe jo vetëm dhe tema të tjera, por për pare se të fillojmë bisedën bashkë dhe për rëndësinë e këtij fakti, ne do duam të ftojmë edhe ty që të ndjekim një material shumë të shkurtër për të folur për NATO dhe rëndësinë e kësaj aleance. Ndjekim bashkë dhe menjëherë pasaj fillojmë bisedën bashkë. Organizata e Traktatit të Atlantikut të Veriut e njohur ndryshe si NATO, u themelua më 4 prill 1949 pas luftës së dytë botërore. Marrëveshja e parë u nënshkrua mes 12 vendeve europiane dhe të Amerikës së Veriut në Washington. Qëllimi i kësaj marrëveshje ishte të siguronte paqen e Europë, të promovonte bashkëpunimin midis anëtarëve të saj dhe të ruante lirinë e tyre. E gjitha kjo në kontekstin e përballjes së kërcënimit të paraqitur në atë kohë nga Bashkimi Sovjetik. Aleatët e NATO sot janë 30 shtete dhe angazhimi i përbashkët lidhet me ruajtjen e demokracisë, lirisë individuale dhe sundimit të ligjit, si dhe për zgjidhjen paqësore të mosmarrëveshjeve. Më e rëndësishmja, traktati parashtron idenë e mbrojtjes kolektive, që do të thotë se një sulm kundër një aleati konsiderohet si një sulm kundër të gjithë aleatëve. Shqipëria nisi aplikimin për antarësimin në NATO në vitin 1992. Procesi i pranimit ishte i gjatë dhe me shumë detyra për të realizuar. Në qershor të vitit 1994, u krijuar Shoqata e Atlantikut të Veriut në Shqipëri. 4 vite më pas, në mars të vitit 1998, pala shqiptare i paraqiti vendeve të NATO-s shqetësimin për përkeqësimin e situatës në Kosovë. Gjatë luftës së Kosovës, Shqipëria ofroi lehtësira aeroportuale në ndihmë të operacionit të NATO, dhe nga jo kohë Shqipëria vepronte sikur të ishte një vend antar i saj. Në vitet 2002-2003, grupe nga ushtria shqiptare morën pjesë në disa misione në Afganistan dhe Irak, së bashku me aleatët e NATO-s. Zyrtarisht, Shqipëria hyri në NATO më 2 prill të vitit 2009. Në kujemi në studio. Medlir, atëherë, sa e rëndësishme është prezenca e Shqipërisë në NATO në këto kushte geopolitike që po kalon Europa, lufta mes Rusisë dhe Ukrainës dhe vendosja e Shqipërisë, pra si është e vendosur Shqipëria në gjithë këtë kontekst? Jo, është një pyetje në fakt shumë rëndësishme. Mos harrojmë që vetëm para dy ditësh në fakt Finlanda është bërë antare 31 i NATO-s. Suedia akoma është në pritje të një aprovimi nga ana e Turqisë, ndoshta dhe Hungarisë. Nën kuptohet këtu që dy vendet të cilat nga ana ushtarake janë shumë të fuqishëm nga ç'është Shqipëria, gjithsesi kuptojnë që në këto momente, në këtë situatë, pra ku siguria dhe lufta ndaj Rusisë dhe Ukrainës është e tillë që vendet të cilat janë të sigurt, vendet të cilat janë nga ana ushtarake të fuqishëm, që kanë dhe mbështetjen e vetë në rajon, gjithsesi kërkojnë një mbështetje pak më të gjerë në kontekstin e NATO-s. Pra e marrë në këtë nga kjo perspektivë, atëherë shikojmë që për Shqipërinë është shumë e rëndësishme. Sigurisht jemi të rrethuar nga paktën në jug dhe në perëndim nga vendet anëtare të NATO-s përpara antarësimit tonë. Por pastaj jemi pjesë një lagje, nëse mund ta përdorim këtë fjalë, si një rajon i cili është shumë problematik. Të përfshirë këtu sigurisht Serbinë nga një anë, por gjithashtu do të thoya që edhe Turqia ndonë se një antar i NATO-s her pas here luan një rol pak destabilizues. Pra, kemi shumë arsye për të qenë antar i NATO-s. Ndoshta arsye kryesore këtu është edhe mungesa e një investimi të Greenfield, dhe kjo është fatkesi për ne në fakt, në temi armatimin e të pasur një ushtri të Mirëfillt në Shqipëri. Gjithsesi, antarësimi në NATO-s na ka krijuar pra këtë lloj luksi, ndoshta për mos investuar shumë në urgjin ushtri të Mirëfillt shqiptare, por jemi të specializuar temi në disa forcat të veçanta, komando ose të tila, atë ku në mënyrë të cilat bëjmë kontributin tonë në NATO, por gjithashtu edhe mbështetemi ndaj NATO-s. Medlir, lufta në Ukrainë, sa e forcoi NATO-n? Siç e the ti sot, zyrtarizohet dhe vendi 31 Finlanda brenda aleancës.
Në një farë mënyrë duket sikur NATO, duke u përballur me këtë luftë dhe me rrezikun rus, natyrisht duket sikur është më e fortë, më kompakte. Kjo është duket përse jashtëmi apo i shikon vërtet të fortë në momentin e saj më të mirë, më të bashkuar se asnjëherë tjetër për këtë aleancë? Mos harrojmë që NATO është krijuar për tre arsye. Me njëherë pas luftës së ftohtë, arsye e parë është për të mbajtur gjermanët me kokë poshtë, e dyta për të mbajtur amerikanët brenda Evropës dhe e treta për të mbajtur rusët jashtë Evropës. Pra këto janë tre arsye, pra që Gjermania mos ngrej kokën sërish nga aspekti ushtarak, Amerika mos e largohet sërish nga shtetet nga Evropa, siç u largua pas luftës prapëtorore, dhe pastaj Rusia për mos të futur në brendësitë e Evropës perëndimore, sikurse kërcënonte pas luftës së dytë botërore. Pra kjo ka qenë arsyeja. Në këtë kontekst, në vitet 90, NATO humbi pak një lloj arsye për të ekzistuar. U fol shumë për një shpërbërje të NATO, sepse nuk kishte më një kuptim. Pra në moment që traktati ose pakti i Varshavës u çmobilizua, atëherë nuk kishte një kuptim edhe për NATO. Në fakt të gjithë vendet e Evropës filluan të eliminonin shpenzimet për ushtrim, nëse mos harroni. Këtu do të ndalojë edhe një pak me lirë, se 90%, më fal, që ndërpër 90% e popullatës së BE-s jeton në një vend anëtar të NATO-s dhe 20% e shpenzimeve vijnë nga vendet anëtare të NATO-s dhe të BE-s. Një vend që nuk ka mundësi të paguajë sa vendet e zhvilluara, por kërkon të njëjtën mbrojtje dhe kërkon të njëjtën angazhim. Është i drejtë ky raport? Jo çdo vend kontribuon, themi, sepse mos harrojmë që edhe vetë vendet evropiane nuk është se kanë kontribuar shumë. Shtetet Bashkuara kanë mbajtur dhe vazhdojnë të mbajnë barën kryesore në aspektin ushtarak. Por mos harrojmë që Shqipëria ka një rol të rëndësishëm, ka një rol të rëndësishëm për shkak të këtyre rajoneve ku është. Pra Shqipëria mund të luajë një rol pozitiv në aspektin gjeostrategjik. Mund të jetë një faktor stabilizues, jo destabilizues. Mos harrojmë gjithashtu pasaj që kemi dhe elemente të tjera që me cilat NATO merret, nuk merret vetëm me ushtri, themi, me ballafaqimet midis temi Rusisë dhe Ukrainës, por është edhe çështja e terrorizmit, është çështja e drogës, e kriminalitetit, e trafikut të njerëzve të tjerë. Në këtë kontekst Shqipëria në fakt ka një pozicionim gjeografik shumë të rëndësishëm. Patkesisht për këto gjëra të fundit Shqipëria ka luajtur një rol jo shumë pozitiv. Por fakti është që nëse do të ketë refugja që të kalojnë nëpërmjet Evropës, Shqipëria është një pikë e rëndësishme. Në këtë kontekst Shqipëria luan dhe mund të jap kontributin e saj pozitiv. Pastaj mos harrojmë dhe nuk do të nënvrejtësojmë kontributin brenda mundësive tona që Shqipëria ka dhënë në kontekstin e Afganistanit në fillim të vitit 2000, edhe më vonë, ku Shqipëria ka kontribuar tani forcat e specializuara, komando, në konfliktet e ndryshme. Mirë, ndoshta donim do ecë pak me ritëm se duam edhe vendimin tënd për dy tema tjera që duam t'i komentojmë bashkë. Atëherë, një koment kështu të shpejt për sa i takon dhe gjyqit të Hagës apo jo, sepse kjo ka qenë çështja kryesore. Gjithë vendja jonë e mediave këtu në Shqipëri besoi kudo që ka shqiptar të Kosovës, Shqipërisë, pa diskutim është për ish luftëtar të UÇK-s dhe gjyqin e tyre në Hagë. Si e shikon këtë gjyqë të gjatë, pambarim, këtë gjykatë speciale, ka shumë komente. A do të ketë një gjykim, pra pyetja është, a do të ketë një gjykim të shpejtë dhe të drejtë? Një pyetje të thjeshtë, një pyetje të thjeshtë. Edhe pse ne dimë që në fakt edhe ti beso do na japësh. Si e shikon me lirë këtë proces? Jemi. Është e vështirë për të kuptuar se si një luftë që për ne është drejtë, sigurisht një luftë shtirimtare, udhëheqës e kësaj lufte të jenë në një gjykatë. Këtu do të bërë dallimin midis asaj që quhet pra ligjit për luftën, që është konteksti në cilën ti ke drejt të luftosh, por edhe mënyrën se si një njeri e lufton atë luftë. Pra njeri mund të ketë absolutisht të drejtë për të luftuar, por mënyrë se luftë menaxhohet mund të përbëni vetë disa krime lufte. Kjo është akuza që është hetuar këtyre katër udhëheqësve të UÇK-s. Unë kam pasur në fakt mundësinë të takoj Zotin Selimi para sa vitesh me disa studiues të amerikanë për të folur pak lidhje me çështjen e Kosovës dhe luftën që është bërë. Unë sigurisht kam mendimin e mia lidhje me këtë gjykatë, e shikoj plotësisht të panevojshme, komplezit është për mua është një paradoks që ekziston, edhe që është e paprecedentë në pa mënyrë ku ke një gjykatë e cila krijohet vetëm për një organizatë veçantë, vetëm për një seri temi
për një për disa njerëz në veçanti. Ajo që paradoksi tjetër është që Zoti Tashi vetë ka qenë instrumenti i organizimit dhe krijimit të kësaj gjykate në një farë mënyrë që ka pranuar dhe aprovuar ndonë se të tjerët kanë kundërshtuar. Para disa vitesh, para 5 vitesh më duket, kam organizuar një konferencë në Belgjik, në Hag dhe pastaj në Prishtinë në lidhje me këtë gjykatë speciale. Ka qenë Zoti Kurti në fakt i ftuar në Prishtinë atko ku erdhi të folin në lidhje me gjykatën. Ai e përshkroi atë si një skeptër, pra si diçka e cili gjithmonë frikësonte Kosovën për paralizuar frikën e saj. Me sa duket e ka mundësuar diçka të tillë. Kemi 4 persona që janë duke vuajtur tashmë pasojat e edhe të themi të vendime politike të tyre, po dhe të tjerëve në këtë rast. Unë personalisht, si thash, e shikoj këtë si një prathi të asaj lufte që është bërë, si një studiuës dhe desë nërkomtare, dhe kësa që është në veçanti, personalisht nuk shoh asnjë arsye pse kjo gjykatë duhet të ekzistojë, ndërkohë që kemi pasur Euleksin, ndërkohë që kemi pasur edhe gjykata të tjera, të cilat kanë pasur, duhet të kishë pasur mundësinë për të shikuar këto fakte. Po, dakord, ka patur ndonjë lëvizje në fakt nga ana e kryeministrit Edi Rama, i cili ka mbledhur më në fund firma thot në Asamblenë e Këshillit të Evropës për një mocion për një rezolutë të re thot mbi akuzat e tmerrshme ndaj ushtrisë së lavdishme shqiptare të Kosovës për trafikun e organeve njerëzore. Pikërisht kjo rezolutë me të cilën u ngritën më pas dhe akuzat për krime lufte, pra ndaj këtyre 4 ish luftëtarë, rruga e drejtësisë për Kosovën do të ai gjakun e derdhur për liri. Dëshmorë të UÇK-së dërojnë të saj të gjallë sot në Hagë, do tjetë e gjatë e mundimshme, madje fyese deri në palës, por drejtësia do triumfojë në fund fare, sepse s'ka forcë në botë që ta demaskojë si kriminale një luftë shërimtare, pra ka shkruar kryeministri. Pyetja është kjo çështja e rezolutës, a mund të ndryshojë gjë në këtë gjyq me të lirë? Është e pamundur, treni i ka lënë stacionin, zoti Rama është disa vite vonë. Letë na të lutëm, na i kursej këto loj fjallësh të dhe retorike, cila nuk bën asgjë, përveç është një retorik politike për shënuar pik politike, kaq. Nuk ja vlen më të merresh me këtë postim zoti Rama, ai mund të bënte shumë më shumë. Në fakt në diskutimin e fundit që ka bërë para Këshillit të Evropës, ka qenë skandaloz, pra më shumë ka bërë dëm se ka bërë mirë në mënyrën e të folurit, në mënyrën e komunikuar me anëtarët e tjerë të Këshillit të Evropës. Pse për ta kujtuar pa për ata që kanë humbur, pse që bani mend shumë mirë mënyrën e komunikuarit, mënyrën e të folurit, kritika në mënyrë harbute ndaj anëtarëve të tjerë. Pra ka qenë problematike. Nuk mund zgjidhen këto gjëra. Këto ishin çështje të cilat faktorët shqiptarë duhet ishte bërë bashkë shumë kohë më parë, ka një kritikë por më shumë nga çka bër, dhe fatkeqësisht jemi shumë vonë në këtë drejtim. Mirë. Por nuk mund të lëmë të ikësh pa na dhënë edhe një koment edhe për atë, pastaj që ai që është le ta quajmë kështu star i gjithë këtij filmi tip FBI për zotin Trump, si e shikon, si e parashikon ditën e sotme, ëh? Jo, e thatë shumë mirë, stari i shfaqjes së tij televizive, zoti Trump, ai ka rregullat e veta të cilat nuk i përshkruajnë asnjë person tjetër. Unë nuk di asnjë person i cili mund të sillet në mënyrën se si i sillet dhe vazhdon të mbijetoj në aspektin politik në mënyrën se i ka mbijetuar. Pra, unë për zoti Trump dhe ndjenjat e mia ndaj tij e kam bërë të qarta në aspektin politik dhe mendoj që është minues në vlera demokratike të Shtetit Bashkuar, por edhe në përgjithësi, por pastaj kam mendimet e mia pak më komplekse në lidhje me qëndrimin e tij për politikën e jashtme. Por në këtë kontekst është një kafsh politike, është një mbijetues. Në fakt ky gjyq është një gjyq komplet, është një farsë, është banalitet. Ka plot dosje të tjera të hapura ndaj zotit Trump, të cilat ishin në fakt kërkojnë më shumë mendje, janë më të rëndësishme për të gjykuar, për të shikuar, kurse ky gjyq un parashikoj që zoti Trump në fakt nuk do të vuajë asnjë ditë në burg për këtë çështje, madje mendoj që do dali pafajshëm. Për një arsye, sepse jo sepse është i pafajshëm, por sepse është shumë e vështirë për të vërtetuar atë që gjykatësi dhe ose më saktë prokurori kërkon që të vërtetojë. Po e dëmton politikisht në shkurt të kaluar, por nuk e pra e pezulloi dhe pastaj ka rihapur çështjen. Është një mendim tërësisht politik dhe mendoj që është plotësisht i gabuar. Ne dëmton politikisht kjo Trumpin me lir apo ai do të arritë ta kthejë në favor të fushatës elektorale? Të gjitha numrat të sondazhit, gjithçka që kanë dalë kanë dalë në favor të Trumpit si radhim brenda Partisë Republikane edhe jashtë. Kështu që fatkeqësisht për Partinë Republikane, për ata kundërshtarët e tij, ka ardhur momentin më të mirë për të, më dobishëm për të.
Mendoj që është një gabim politik, por edhe një gabim juridik përveç një çështje që është është një vepër, është një është një kundërvajtje, është një gjop, dhe nuk ka asnjë kuptim në këtë kontekst. Në kontekstin e gjithë gjërave që ka bërë ai, të ndiqet këtë çështje është. Po presidenca e Bidenit është në pikën e saj më të ulët popularitetit, presidenti Biden po kritikohet, si është në këto momente, si po qaset ndaj këtyre lëvizjeve? Nuk e di nëse ka lidhje me atë që po ndodh zotin Trump, përkohësisht mendoj që shumë herët akoma është një përjetësi deri në zgjedhjet prezidenciale. Shumë gjëra mund të ndodhin, do të ndodhin, dhe për këtë arsye nuk ja vlen fare për të parë se ku është zoti Biden aktualisht. Ajo që ja vlen është se ku do të jetë në shtator të vitit 2024. Po. Shohim dhe si do të jetë ajo betejë në fakt. Mirë me lirë, kur do të kemi në Tiranë? Se u bë kohë gjatë nga era fundit. Me shpirt aty jam që sot. Mirë, di, mirë. Falenderoj gjithsesi që je pranë gjithmonë. Faleminderit. Përshëndesin dhe të nderuar. Ditë mbarë. Shumë me lirë me jam pra, pedagogun e njohur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ekspert në shumë ti edhe për këtë çështjet e zhvillimit ndërkombëtare dhe njëkohësisht i ftuar hyrë në fundit për ditën e sotme në program. Në fund kishim një sipas një program shumë të ngjeshëm sot me shumë tema, shpresojmë ta keni shijuar edhe ju, ne do të shihemi nesër sërish në orën 7. Mirupafshim. Mirupafshim.